Të mësoj, e thot, ok, po e plocoj, pam, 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 për 3 sekonda e plocon këtë. Kurse po t'i japësh një list me 15 a 20 parti, se mbaj mund sa ishin, aty nuk i nxe ekrani. E pasaj, ose do ja futin votën kot, sa për të kaluar radën, ose do thonë leje se që ka ngatruar kjo punë. Pra, me këtë lloj sondazhi ne nuk mund të marrim. Plus, ekziston dhe një rrezik tjetër, që fjala vjen, të vjen ty, s'po them për ty, të vjen ty ky mesazh, ti je në një grup në WhatsApp me disa shokë dhe shoqe që janë të kësaj partie, po, ja u shpërndan atyre, pa pritur, dalin 40 veta nga gjithsej sa ka kampioni, dhe një parti që në fakt nuk ka për kraj fare. Në gjitha të, në ky sondazh i orienton qik partit e reja që drejt koalicionit do të shkojnë, s'ka rrugë tjetër. Dhe dalin pastaj të kjo, që në qofë se kryohet koalicion, këta kanë potencialin mund për të shkojnë edhe 6 mandate. Mandate, okay. E kanë potencialin. Po problemi është kush do jetë po pa koalicion në Zalozhje? Po kush do jetë, pa koalicion vetëm do një nga këto mund. Në një nga këto më që se merë mandat. Një pytje, partia e vjetër, cila është që merë mandat? Pra është bërë pytja për cilën partit? Jo, pikërish, unë këto posjarëve, që nuk mund vinja do një listë gjatë partit. Për është në parim partia e vjetër? Vetëm, do në 4 opcione. Ata kam pasur, ata që kam plëcuar, këto kam pasur, më falj, kam pas 6 opcione. Po këtu ne kemi vetëm 4, se këtu janë vetëm ata që janë vendosur për të votuar. Pra, do votosh PS-n, PD-n, parti tjetër të vjetër, parti të re, jam i pavendosur, nuk votoj. Këto 6 opcione që i nxë ekrani i një celulari. Jo isha kurioz për ta ditur cila mund të qenë kjo partia e vjetër e cila merr mandat. Tani, punë. Do thonë është LSI-ja, është PSD-ja, cila? Puna është dikujt i vjen nga ai është nuk është me emër, po thosh në parim një parti e vjetër. Dikujt i vjen për shkak që është një votues i rregullt i LSI-s. I vjen kjo? Edhe ai LSI-n e gjen tek partitë e tjera. Partia e vjetër, kuptoj. Është një votues i PSD-s. Ai e gjen veten. Ok, parti tradicional. Këtu ka shumë gjëra që mund të lexojmë. E para punës është mundësia që të luftohet për mandatin e 19 tek Partia Socialiste, tek PD-ja është mundësia ose opsioni sipas këtij sondazhi. Praktikisht po të ishte bërë sot ky të ishin bërë sot zgjedhjet. Dhe partitë e reja të ishin në një koalicion. PS-ja kishte sigurt mandat në 19, se me Rumbullakosi e shkon në 19, PD-ja kishte sigurt 12. Po problemi është që këto të rejat, në qofë se nuk bashkohen, po? Këto jo 5, po? Po edhe një do të kemë vështirë të marrë. Po, po në qofë se një, për shumë, këto 5, kujt i shkon, kujt parti... Shkojnë të partit e mëdha. Të partit e mëdha. Të partit e vjetra, të qurë. Partit e vjetra. Tupi? Dhe në dy gjëra. Do të ndaj se nuk më del shpirti nga gjykata kushtetuese. Po. Ky sondazh i Zalozhnit provon një gjë. Që ne, ajo që ne kemi thënë gjykata kushtetuese, që ndonë se kushtetuta thotë që ti duhet votosh për 2/3 si vot për apëlqyse, edhe PS-ja, që është më e madhja, nxjerr vetëm 1/3 me vot për apëlqyse. 2/3 të deputetëve i ka me listë mbyllur. Po. Do të kemi parasysh njerëz që për këto 2/3 nuk këtë 1/3 që është në listë mbyllur, as emrat nuk do u dinë. Fal, kushtetuesja thotë të numrit total se teorikisht, PD-ja ka mundësi të marrë 37 mandate në Tiranë. Po, ashtu është, po teorikisht. Në praktik nuk ndodh.